të pëmëtën e komar një farë informata ju të doktora nga një prind edhe përdoj një farëmjetit të prejhe të kësaj maqinës e lapsave prejhe që janë atë. Tre nëzënësit të shkollave të mesme të ullit në Gjakovi janë vetë lënduar në duar mantë të mprejseve të lapsave, duke ndjekur sfidën apo fenomenin e rjeteve sociale të vetëlëndimit. Këtë fillimisht e pam në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës, ku thuhet se pikërisht për arsyeën e lartësekur 3 çika të mitura janë dërguar për tretman mjekësor e tash rasti është duke u hetuar. Kur janë lënduar, çysh e kanë marrë vesh në shkollë? Dëgjojeni bisedën me detyrueshën e arsimit në Gjakovë, zonjën Eranda Kumnova Baçi. Pashone me tregu drejtën të pëmëtën e komar një farë informata jo të doktora nga një prind që ka dyshu pak në vajzën e vetë, ka dyshu, dhe të shtunën i kom dajmua dhe të diskushimi, i dajmua drejtor të shkollave dhe ju ta shprejt hanën me fillu mi kontrolu vajzat. Fat mirësisht na kemi psikolog në shkolla dhe fash me prezencën e psikologut, kujdesoj të klasës, filloni dhe kontrolloni, sepse kur dyshon me një rast atë veç e mendova që edhe ka pas raste të mëhershme me vipjanë më duket edhe në fushë Kosovë, dhe më shkoj menja me një herë të kjo sfida a rjetëve sociale që u përha. Dje pas ta i kom thirë në mëngjes dhe policin, i kom informu, edhe në ndërkohë na dolën tre raste, do më thonë në shkollat të mesme të ulta, që i bje nivelli 6-9, dy janë me një shkollë, një është me një shkollë, që janë kom të vetë lëndune më herët, jo këto 2-3 ditë, më herët, mirë po policia i ka marrë të tre raste me prind me psikolog, ju ka bërë dhe ekzaminimin e shenjave dhe janë të marrë duke i hetu deri në fundim. E në qëfar forme e lëndu drejtoresh? Këto, kjo sfida që e mështin ma të një qysh duke, qysh është. Edhe një herë? Kjo zakonisht bëhet në lëndimin e duar, edhe përdoj një farëmjetit të prejhe të kësaj maqinës e lapsave, prejhe që janë atë, dhe më mjetit të cilin e përdoj, edhe lëndohen në dy durë, dhe më thonë, në dy durë lëndohen, po sot, krejt shkollat kanë hy, kanë vazhdu procedurën, po ashtu sot dhe po ka edhe një takim tjetër me zyrtar policor, dhe ju thashe dhe drejtarve të shkollave, që nëse e shini vetëm një shenjë të dyshim, me një herë mi dajmë.